Java e Europës është ndalur në qytetin e Korçës me një shfaqje me titull Gjua Mam. Kjo shfaqje bëri bashkë në skenë aktoren shqiptare Ema Andrea dhe aktoren italiane Aida Taliente, të cilat e ndërtuan këtë shfaqje mbi dëshmi të vërteta dhe zërin e grave. Kjo shfaqje shumë gjushe reflekton mbi kujtesën, identitetin dhe peshën e trashëguar të traditës. Ajo vjen si një udhëtim prekës dhe intim në historinë e grave shqiptare dhe forcën e heshtur pas çdo fjale të lënë të pathënë. Këto janë notat e mia të dashurisë për vendin. Dua që të jem mikpritse dinjitoze, të kënaqësi të punoje me Aidën, me të cilën vërtet patëm një kimi dhe ja dolëm të flasim ndershmërisht për takimin e parë, për shtypjet e para. Natyrisht janë të ndërthuara pak historitë çfarë ka ndodhur në Shqipëri, si ka ndërruar shqiptari, çfarë iluzionesh ka pas shqiptari përpara se të hapeshin kufijt. Unë me Emën jemi takuar vitin e kaluar dhe nisëm të shkruanim disa materiale. Ishim me fat sepse menjëherë gjetëm një sinkron bashk, dëgjim sepse punojmë në principe të përbashkëta, që është teatri i trupit dhe veprimit. Më pas e përpunuam pjesën dhe vendosëm strukturën teatrale për ta sjellë për publikun, që jam habitur se sa mirë na priti. Kjo shfaqje reflektive dhe kritike që eksploron përvojën komplekse të grave shqiptare që lundrojnë midis traditës dhe lirisë personale, u mbajt në skenën e teatrit Andon Zako Çajupi, ndërsa publiku e ndoqi me interes këtë shfaqje.